hapur të event, juftojmë të këndojmë së bashku himnin ton kombëtar. Presim në skenë ideatorin, themeluesin dhe kryetarin e Partisë Zgjidhja, Zoti Koça Kokdhima. Dashur pjesëmarrës, antarë të zgjidhjes, drejtues të partisë sonë nga të katër anët e Adveut dhe nga diaspora, nga Tirana, Saranda, Himara e Vlora, nga Shkodra, Kuksi e Lezhë, nga Durrësi, Fieri, Elbasani, Pogradeci e Korça, nga Patosi, Berati e Lushnja dhe nga bashkitë tjera të Shqipërisë, miq dhe të ftuar, mirë se keni ardhur. Kjo është një ditë e lumtur për ne që takohemi së bashku në këtë eveniment të përvjetorit parë të zgjidhjes. Ju jeni ndërthemeluesit, drejtuesit dhe mbështetësit më të shkëlqyer të saj. Unë dëshiroj t'ju përcjell ju, të gjithë antarëve të partisë sonë, anëkënd Shqipërisë dhe në përbot, mbështetësve simpatizantëve të saj të shumtë, falënderimet dhe urimet e mia më të përzemërta. Zgjidhja është një parti e re. Ajo është alternativa politike e së ardhmes së Shqipërisë. Zgjidhja do ta përmbysë politikën e vjetër. Ka ardhur në skenë si përfaqësuese e njerëzve thjeshtë të këtij vendi, si përfaqësuese e aspiratave më të larta të popullit për liri, drejtësi dhe prosperitet. Në qendër të politikave të zgjidhjes janë vetëm fatet e popullit ton, vuajtjet dhe brengat, nevojat dhe dëshirat e tij. Çdo gjë e madhe lind si e re. Zgjidhja është një parti e madhe sepse ka kauza të mëdha, ka marrë përgjegjësi të mëdha, ka mbështetje e miq të shumtë. Ne duam ta përmbysim sundimin e kësaj elite të korruptuar, që ka grumulluar në duart e saj të gjitha pushtetet dhe pasuritë e këtij vendi, duke ja bërë jetën ferë popullit. Ata në luftojnë me çdo mjet. Por ne asë nuk duham t'ja dim për armiqësin e tyre. Zgjidhja është një parti e qendrës majt. Sot është 26 maj. Kjo na kujton 26 maj në famkeq të vitit 1996. Berisha dhe PD-ja vodhen dhe dhunuan masivisht zgjedhjet. Ata rrëzuan përfundimisht zgjedhjet e lira, dhe bashkë me to edhe Republikën
si form qeverisje në Shqipëri. Demonstratat e popullit në sheshin Skënderbej u përgjakën. Gjendja natyrore e Republikës është demokracia që bazohet te zgjedhjet e lira, të ndershme dhe të barabarta. E majta që erdhi në pushtet pas anarkisë dhe largimit të regjimit Berishës përmes kryengritjes së armatosur, nuk i rivendosi zgjedhjet e lira e të ndershme. Ajo vazhdoi si Saliu, t'i vjedh, manipuloi dhe deformoi ato. Edhe pse në kushtetutën e vitit 1998 u sankcionua Republika, në të vërtet, për 10 vitet që pasuan, u refuzua në praktik. Në vitin 2008, si që vërtetoj koha, Rama dhe Berisha, përmes një puçi kushtetues, sollën në fuqi partitokracinë, një sistem hibrid, një lloj tiranie shtypse, të krimit dhe korrupsionit, një formë qeverisjeje që zëvendëson sundimin e ligjit me marrëveshjen e dy partive të vjetra për të grumbulluar e kontrolluar të gjitha pushtetet dhe për të mbajtur e alternuar përjetësisht njëra tjetrën në fuqi. Ky pushtet absolut shërben veten, por jo popullin. Pallatit të ëndrave të Republikës nuk i ka mbetur asnjë tull. Ne jemi populli më i varfër në Europë. Por liderët e partive i kemi ndër më të pasurit në Ballkanin Perëndimor. Sovraniteti i popullit nuk ekziston. Është kthyer në diçka pa përmbajtje reale. Kjo situatë është e paprecedent në historinë e kombeve. Shqipëria është i vetmi vend në Europë që nuk bën zgjedhjet lira dhe të barabarta. Ajo ka sistemin më të komplikuar të taksave, ka barën më të rëndë fiskale në rajon, ka mjedisin më të keq të bërit biznes, jo vetëm që nuk po vinë investimet huaja dhe nuk hapen vende pune, por po largohen me shpejtësitë madhe burimet e saj humane dhe financiare. Si përmarsit dhe investitorët shqiptar, tani po i transferojnë kapitalet e tyre në Maqedoni, Serbi, Bosnë e Gjetk. Shqipëria po thahet, vendin e drejtojnë kusarët, mashtruesit dhe të pashkollët. Elitat nuk për të rihen përmes zgjedhjeve. Njerëzit e Zot e të ndershëm nuk mund të punojnë në shtet. Ata paksojnë çdo ditë dhe çdo orë. Kriminelët e mërojnë rëndom njerëzit e tyre në drejtorit e qeverisë qendrore dhe vendore. Shqiptarët çdo ditë e më shumë mendojnë me nënvlefësim për vete. Ky është një gabim i rënd dhe me pasoja të mëdha. Populli ynë meriton të qeveriset mirë, meriton të drejtat që kanë të gjithë popujt e tjerë. Meriton liri, punë, kushtet mira jetese, drejtësi, respekt dhe të shërbehet. Shoqëria jonë është e dëshpëruar. Institucionet e shtetit dhe zgjedhjet janë të kapura nga militantët e partive të vjetra. Ekonomia është e mbërthyer nga monopolet dhe koncensionet korruptive. Shtetasit ndihen të përjashtuar nga të drejtat mbi burimet natyrore të Shqipërisë. Pothuajse gjithë infrastruktura e komunikimit publik është kontrolluar nga konjunktura. Pse rinia dhe moshat aktive ikin nga Shqipëria, kur duhet luftojnë për të ndryshuar atë? Pse inteligjenca i këmben interesat e mëdhat vendit me heshtjen, konformizmin dhe profitimet e vogla me skine? Pse ajo vjet në shërbim pushtetit dhe tradhton popullin e saj? Pse gazetarët e shquar të Shqipërisë nuk i bëjnë të vetat kauzat e mëdha të demokracisë? Populli nuk po e kupton si duhet situatën. Burimi të këqijave më të mëdha na vjen nga rënja e zgjedhjeve. Sa kohë që zgjedhjet i mbajnë peng dy partitë kalbura, këtu do sundojnë tutkunët dhe horrat, do të sundoj korrupsioni, papunësia dhe shtypja, rrogat, pensionet dhe ndihma ekonomike do të jenë shumë të ulta
dhe të pamjaftueshme për të mbajtur frymën gjallë, kushtet e punës mizerabël dhe shërbimi i administratës katastrofë. Gjithnjë do të lutemi, mos na shpuft halli në derën e qeverisë. Çmimet e ujit, dritave, ushqimeve, ilaçeve dhe produkteve tjera të nevojës do të shtrëngtohen çdo ditë, ndërsa kryeministri do të vazhdoj ditën atë në televizor të na tregoj prallat dhe idiotësitë e tij, se si po i kthen në qytetet e lulëzuara turistike me Maliajin, Këlcyrën, Selenicën, Fusharzin, Roskovecin, Ersekën, Delvinën e të tjerë. Sa kohë që zgjedhjet bajnë peng nga partitë e vjetra, vendi do të përmbytet çdo vit. Fermerët e blegtorët do të jenë të varfër. Asnjëherë qytetarët nuk do të mund të zotërojnë pronat e tyre të patundshme me dokumenta. Nuk do i bëjnë dot vetat tokat, kullotat, pyjet, trojet dhe banesat. Nuk do të mund të shpëtojnë dot pasuritë e tyre nga falsifikatorët dhe sekserët e qeverisë apo nga uzurpimi forcërisht i të tjerëve. Do të vazhdojmë. Do të vazhdojmë të jemi pre e një kriminalitetit lartë. Do të na sulmojnë, grabisin, dhunojnë e vrasin në shtëpit dhe bizneset tona. Do të rrihemi dhe do të vdesim në për paraburgime, ndërsa arsimi e shëndetësia do të vazhdojnë të jenë cop-cop. Sa kohë zgjedhjet do të mbajnë peng nga partitë e vjetra, Shqipëria do të mbetet vendi izoluar, financiarisht dhe politikisht, pa ekonomi konkuruese dhe mbrojtje kombëtare, nuk do ketë perspektivë zhvillimi dhe integrimi, borxhet dhe taksat do të rriten për ditë. Si është e mundur që bizneset nuk po e kuptojnë se një Shqipëri pa liri dhe keq qeverisur, një Shqipëri me varfër dhe me më pak njerëz, është më pak treg, më shumë kosto, më pak përfitime? Kujt do t'i shesin këto biznese? Ku do t'i gjejnë burimet njerëzore? Popujt e botës zhvilluar nuk janë budallënjë që nuk pranojnë zgjedhjet manipuluara, të vjedhura, të blera, të pabarabarta dhe të deformuara. Në emrin tuaj dhe të gjithë antarve, mbështetësve dhe simpatizantëve zgjidhjes, ftoj diplomacinë dhe kancelleritë e vendeve aleate, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian dhe gjithë institucionet ndërkombëtare që na mbështesin, të ndihmojnë Shqipërinë të çlirohet nga ky sistem i korruptuar politik dhe të revendosë Republikën, demokracinë dhe pluralizmin e vërtetë përmes zgjedhjeve të lira dhe të barabarta. Rekomandimet e OSBE Odirit duhet zbatohen që përmirësimi i qeverisjes dhe vetingu i klasës politike nuk mund bëhet pas zgjedhje me standarde. Në kushtetutën tonë thuhet shprehimisht se Shqipëria është republikë parlamentare dhe se qeverisja bazohet në një sistem zgjedhjesh të lira, të barabarta, të përgjithshme dhe periodike. Kjo nuk është më e vërtetë. Populli nuk mundet ta delegoj dhe as ta tërheq lirisht sovranitetin e tij. Ai mund të shkojë në zgjedhje, por nuk mund të zgjedh. Ai mund të votojë, por vota e tij nuk ka asnjë rëndësi praktike. Organizimi i zgjedhjeve është ekskluziviteti dy partive të vjetra. Rezultati i zgjedhjeve vendoset prej tyre me marrëveshjen në tavolinë. Partitë e vjetra, e reja, e tjera mund të futen vetëm në çadrën e tyre. Zgjedhjet janë kryefjala e programit të zgjidhjes. Ne kërkojmë zgjedhje të barabarta. Ne duam që komisionet zgjedhore të mos i drejtojnë partitë e vjetra. Komisionin qendror të zgjedhjeve e duam jo partijak. Ne kërkojmë komisione zgjedhore të drejtuar nga njerëz jashtë partive. Kërkojmë që çdo parti të ketë të drejtën të vendosë komisioner në çdo zonë zgjedhore ku merr pjesë. Votat duhen numëruar në qendrat e votimit.
Jemi kundër transportit kutive të panumëruara për në ZAZ. Zgjidhja kërkon që numërimi i votave të jetë elektronik. Identifikimi i votuesve duhet të jetë biometrik. Diaspora jon të votojë në qendrat e votimit në konsulatat dhe ambasadat tona në vendet e rezidencës. Këto nuk janë shpikjet e mia. Kështu bëhen zgjedhjet në të gjitha vendet, në rajon dhe në botë. Prandaj për 3 orë nxjerrin rezultatin vendet me nga 100 milion votues, ndërsa ne me 1.2 milion vota duam 10 ditë të nxjerrim fitusin. Është projekt lirie. Ne duam zgjedhjet lira nga shtrëngimi, intimidimi dhe dhunimi i zgjedhësve apo i administratës zgjedhore. Zgjedhjet lira nga përdorimi i burimeve shtetërore dhe i administratës publike. I duam të lira nga ushtria e komisionerëve dhe numëruesve, të cilët në një mas të madhe janë militant ose shërbëtor të verbër, që shkatrojnë vendin për të përfituar shërbime apo privilegje të pamerituara dhe rroga pa punë në shtet. Sot, në qeveri dhe administratën publike, punon një paguen 8 vetë, njëri është i shtetit dhe për shtetin 7 të tjerë janë të partive, komisionerve dhe kriminelve. Duam zgjedhjet lira nga parat e krimit dhe nga çdo form tjetër e ndikimit të organeve dhe në punësve të shtetit. Reformimi i plot i zgjedhjeve do të thotë ndryshim sistemi, do të thotë ndryshim i formës së qeverisjes, do të thotë që në Shqipëri të shembet partitokracia dhe të bien nga pushteti kryetarët e partive të vjetra. Do të thotë të rëzohen monopolet e koncensionet antipopullore të Ramës e të Berishës dhe të rivendosen lirit politike, ekonomike dhe njerëzore. Do të thotë që kryetarët e partive të vjetra t'i kthejnë popullit sovranitetin politik të grabitur dhe të shkojnë për para drejtësis. Do të thotë që marveshja antikomtare PD-PS si themeli i regjimit hibrid që qeveris vendin të mos ketë fuqi dhe në vënd të saj të rivendoset Republika e vërtet e Shqipëris, një republike lirë, e drejt, e pasur dhe e fort. Historia e njerëzimit tregon se përgjithsisht republikat janë vendosur me revolucione dhe me gjakderdhje. Janë vendosur me kryengritjet e popujve të shtypur. Berisha e Rama janë dy armiqt më të mëdhenj të lirisë dhe të Republikës së Shqipërisë. Dy rënuesit dhe varmiqësit e saj. Ata dhe shpura e tyre do përgjigjen, do paguajnë çmimin për këtë. Zgjidhja është e betuar, t'u dalë për zot fateve të vendit. Kush mendon? Kush mendon se mund të na tremb e largojnë nga rruga jon me presione, ofendime, me shpifje, etiketime, me shantazhe dhe kërcënime, me gjoba, me dëme ekonomike, me pushime nga puna, apo me diskriminim, gënjen veten, gabohet rënd. Liria nuk ka çmim. Zgjidhja do të udhëheqë shpirtin kryengritës të popullit ton, kundër keqqeverisjes, kundër shtypjes, varfërisë, papunësisë, padrejtësive dhe korrupsionit. Shpesh herë dëgjojmë njerëzit të trishtuar, të thonë se ky vend nuk bëhet. Mbjellja e këtij mosbesimi është investimi më antishqiptar i elitës korruptuar të partive të vjetra, të cilat duan që këtu njerëzit të jenë të dekurajuar, të nënshtruar, të thyer dhe të varur prej tyre për kafshatën e gojës, të jenë të përçarë e në luftë me njëri tjetrin, të mos organizohen, të mos ngrihen, të mos luftojnë, të mos kërkojnë të drejtat e tyre dhe as llogari. Elitat e korruptuara duan një Shqipëri të dobët, të mirë.
Zgjidhja bashkon njerëzit që besojnë se ky vend bëhet. Ne e duam atë dheun, ne besojmë dhe afmi ati. Ne do të bëjmë Shqipërinë, ne jemi zgjidhja. Kam një pyetje thjesht. A mund të rivendosen zgjedhjet e lira dhe Republika e Shqipërisë pa kryengritje, pa revolucion të dhunshëm, pa gjatë derdhje? Nëse përgjigjja përfundimtare është jo, atëherë unë ju them juve sot se jam gati të shkoj në një luftë ku do të derdhet edhe gjaku im. Të flasim hapur, kur pushteti ka qëllim pushtetin dhe jo të mirën e qytetarëve, kur qeverisja nuk ushtrohet në interes të popullit, por vetëm në interes të një grushti njerëzish, populli ka drejtë të bëj kryengritje të përgjithshme dhe ta përmbysi këtë sistem. Përmbysja paqësore e këtij sistemi nuk duket e mundur dhe nuk është e lehtë. Këtë sistem e mbrojnë agresivisht dhe me çdo mjet, me zjarr dhe me hekur, me dhunë dhe me manipulime, me përçarje, me blerje e kompromentim. Ata që përfitojnë nga rendi i tanishëm i funksionimit të gjërave. Ata që kanë pushtetin politik dhe ekonomik, ata që kanë uzurpuar gjithçka në këtë vend. Si rregull dhe për fat keq, shumica e njerëzve që nuk përfitojnë sot, por që do të përfitonin nga rendi i ri i funksionimit të gjërave, janë pasiv dhe të tërhequr, të tremur dhe lëshues, të manipulueshëm. Nuk janë të gatshëm për të bërë betejën e jetës. Zgjojini këta njerëz. Zgjojini dhe frymëzojini. Zgjojini dhe përfshini. Zgjidhja beson se është plotësisht e mundur të reformohen zgjedhjet me një revolucion paqësor, duke sqaruar, bindur dhe mobilizuar masat e gjëra të popullit, veçanërisht rinin, gratë dhe inteligjencën dhe qytetarët e pakorruptuar. Partnerët ndërkombëtar dhe vendet mike të Shqipërisë kanë mundësi të kushtëzojnë politikën e Tiranës për reformimin e zgjedhjeve, që së bashku edhe me reformën në drejtësi, me reformën e partive politike, me reformën e pushtetit legislativ dhe me atë të medjave të ndihmojnë Shqipërinë që të shndërrohet një vend demokratik ku populli mund të jetoj me dinjitet dhe lumtur. Zgjidhja do të përdorë çdo formë të luftës politike. Protestat paqësore përfshijnë edhe rrugën referendare dhe atë gjyqësore për të imponuar zgjedhjet e lira dhe të barabarta. Ndërkohë që ne jemi mbledhur në këtë takim pune dhe festiv, në bulevardin të shkuar dhe kombit, partitë e vjetra janë duke luajtur skenat e fundit të tragjikomedisë sonë shkontar. Ore, sina, sina u tjetë. Gjitë të partitë e vjetra. Sina u tjetë. Ore, sina po tjetë. Edhe në ditën e, edhe në ditën e kësaj ceremonie e këtë në Irlanda për një me. Partia Demokratike, Televizia Socialiste për Integrim, po protestojnë kundër qeverisë së Partisë Socialiste me demek për të pastruar atë nga ministri i brendshëm. Gjava nuk është modeli i politikanit që i duhet Shqipërisë. A i është eksponent i politikës vjetër, mbi 20 vjetë, deputet, minister
dhe në funksionet larta politike në Partinë Socialiste. Bashkë përgjegjës për shkatrimin e zgjedhjeve të lira dhe restaurimin e pushtetit arbitrar të oligarkisë së korrupsionit. Por ai nuk kontrollohet as nga Rama dhe as nga marrëveshja fankeqe për SPD. Policia e Gjafës nuk është më dhe pjesë dhe në shërbim të kartelit të drogës. Rama e Tahiri i kthyen shefat e policisë në hamenit të bandave të marihuanës. Policia e Gjafës është kthyer në funksionet kushtetuese dhe në shërbim të rendit e sigurisë publike. Kupora e partive të vjetra ndihet e prekur dhe e rrezikuar nga humbja e kontrollit mbi strukturat e ministrisë së rendit. Zgjidhja ka deklaruar se në luftën për largimin e Gjafës janë të investuar të dy krahët, edhe Rindja, edhe opozita parlamentare, edhe Rama, edhe Basha. Nëse ka një person që duhet larguar për shkak se e ktheu qeverinë dhe ministrinë e rendit në kartel droge, ky është kryeministri dhe qeveria e tij. Çfarë ndryshon për mirë duke ja hequr këtë ministri Gjafës dhe duke ja dhënë Ramës, duke ja kthyer atij për të vënë në krye një Tahir të ri? Dhe mos i bashkohemi protestës sosme, sepse ajo është në vazhdim e një lufte për të bllokuar agjendën parlamentare, vendin dhe reformën zgjedhore. Ne kemi kërkuar qeveri teknike për reformën zgjedhore. Kjo qeveri është e gjitha e kalbur. Le të ikë bashkë me Gjafën. Ne nuk përfshihemi në lojrat politike për të manipuluar popullin. Opozita parlamentare nuk dëshiron përmirësimin e qeverisës. Populli ynë është gënyer nga të gjitha palët që kanë ardhur në fuqi. Zgjidhja kërkon që pushtetit kaloj në duart e popullit. Është gati opozita për këtë hap? Absolutisht jo. Po të qëndryshe, do të hiqte dorë nga monopoli i saj abuziv mbi zgjedhjet dhe do të kërkon të reformimin e tyre të plot. Kur të jetë gati për këtë, ne do jemi bashkë me të në sheshë. Bravo! Basha e Partia... Basha e Partia Demokratike e kanë tradhtuar kauzën e sjerjeve të tjera. Ato janë në të njëjtën barkë, me kanë të njëjtin fat, e të njëjtin fund, me rindjen dhe me ratë. Siç e manipuluan dhe e shtypën, e shkelën, e përbuzën dhe e vodhën së bashku këtë popull, po së bashku do të përmbysen dhe do të ikin nga pushteti. Ata kriminalizuan dhe rrëzuan të gjitha institucionet e shtetit shqiptar, kompromentuan resurset, kapacitetet dhe potencialet e zhvillimit, asgjësuan tërsisht pronën publike, i vunë në kurisë të borxhe të mëdha, edhe atyre që do të lindin këtu pas 50 vitesh. Akmarja e popullit do të vijë. Shpata e prek e drejtësisë do të bjerë në një ditë në qafën e tyre. Lëvizja socialiste për integrim u rrit në dekadën e fundit si një parti klientelistë dhe pragmatiste, kryesisht duke përdorur burimet dhe institucionet e shtetit për përfitime elektorale, duke i përkthyer vendet e punës, shërbimet dhe buxhetet vetëm në interes të pushtetit dhe ndikimit të saj. Nëse i porullet, sepse nuk ka vullnet për të reformuar dhe për të modernizuar si organizatë politike me standarde. Ajo kishte mundësi të mëdha në pranverën e vitit 2017 të punonte për pastrimin përfundimtar të zgjedhjeve. Në vend të kësaj, zgjodhi të bënte marrëveshje me Rindje. Lëvizja socialiste për integrim po tretet dita ditës sepse nuk lufton për kauzat e mëdha. Ajo po ngelet peng i së shkuarës vetë politike.
Në fund të fundit, kjo është çështja e tyre. Ne ju a themi të vërtetën me sinqeritet dhe me dashurisë. Nëse drejtuesit e saj zgjedhin të bëjnë një herë bishtin e PD-s, një herë bishtin e PS-s, shumë shpejt. Kjo parti do e humbë peshën e saj. Nuk mund të ketë sukses një parti që zgjedh të jetë vetëm PD plus ose PS plus. Zgjidhja e ka qartë rrugën e vetë. Ajo është vetëmja forcë politike që ka vizionin, projektin, kurajën dhe përgjegjësinë historike për të kthyer shpresën, besimin dhe zhvillimin Shqipërisë. Në një vit ka bërë analizën e saktë të të gjitha problemeve të sistemit politik, të qeverisjes, të ekonomisë, të zhvillimeve në çdo sektor dhe të politikave që ndjekin institucionet e shtetit dhe të qeverisë, duke dhënë qartësisht alternativat dhe rrugët që duhet të ndjekë Shqipëria. Zgjidhja është e vërteta. Në çdo rast ka qenë 10 hapa përpara të tjerëve. Të gjitha denoncimet dhe paralajmërimet e saj i ka vërtetuar kohën. Ajo ka qëndruar gjithmonë në anën e popullit, pa asnjë kompromis dhe pa marrë parasysh asnjë kost. Zgjidhja është shpresa e vetme për të nxjerr vendin nga kjo situatë kritike. Askush të mos ketë kompleks nga kjo deklaratë. Partitë e vjetra po përpiqen ta demonizojnë zgjidhjen dhe leadershipin e saj. Dhe zgjidhja ata shohin dhe ndjejnë fundin e pashmangshëm të epokës së tyre. Ata duan të zgjasin sa më shumë qëndrimin në pushtet dhe të vazhdojnë të eksportojnë e fshehin nëpër botë pasuritë që ju grabisin shqiptarëve për çdo ditë. Të fshehin gjurmët dhe t'i shpëtojnë në shkimit. Partitë e vjetra notojnë në të njëjtin moçar. Kanë të njëjtat sjellje e qasje ndaj pushtetit. Bardhi të njëjtat turkate ndaj popullit në proporcion me pushtetin që kanë ushtruar. Ndaj të njëjtat qëllime dhe ide. Partitë e vjetra, e vogla, janë pa antar, pa struktura, pa programe, pa ekspertizë dhe pa burime. Nuk kanë asnjë qëllim tjetër, përveç se të bëjnë deputet kryetarët e tyre. Ato kanë vetëm vulat dhe kryetarët, që mezi presin një shkelje syri nga liderët për ndonjë qok, apo për ndonjë vënd në listat e deputetve të bllogjeve. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike janë si motra, janë njësoj, janë bashkë, bajnë njëra tjetërën, shtonë në opozit e përgjënjështrojnë në pushtet, qëfar mohojnë në opozit e bëjnë realitet në pushtet. Shajnë njëra tjetërën, por votojnë e mundësojnë në të njëjtat projekte dhe bëjnë të njëjtat gjëra. Njëra manipulon popullin, tjetra e shtypë dhe vjerë, pa mëshirë. Më pas, dorojnë vëndet dhe kështu Zgjidhja është politika ndryshe. Nuk ka asnjë ngjashmërim me to. As në vizion, as në qëllime, as në organizim, as në parime dhe në politikat që ndjekë. As në projekte, as në moral. Zgjidhja është partia e vlerave më të mira, kombëtare dhe demokratike. Tek si motra. Tek si motra PS e PD. Antarësia e bazës, përdore, shfrytëzoj, gënje, por nuk dëgjoj, nuk respektoj, nuk pyet. Të gjitha pushtetet dhe drejtat grumbullohen vetëm tek kryetari. Ai i bën regjistrin e antarësisë, listat e deputetëve, emërimin e drejtues, gjithçka. Tek zgjidhja e kandidatit për deputet, për këshilltar e kryetar bashkisë, apo për drejtues politik, do
do të zgjidhen nga antarësia e gjerë e partisë dhe nga populli përmes primarëve. Nisma jonë, unë zgjedh deputetin që dua, është tashmë mjaft e njohur për gjithë. Kushdo që dëshiron, mund të votohet e të zgjidhet. Dhe si motrat mund të promovohen dhe të bëjnë karrierë politike vetëm servilët e kryetarëve. Si motrat PDFS e zhvilluan ekonomi ilegale të kanabisit vetëm në favor të mafjes së lidhur me to. Ndërkohë që trafikantët privatistin në qeverisjen e tyre i mbushën bulqet me djemë dhe vajzat e rinë për një cigare e kashash. Lindja shkoj, ku e ku më larkë se salim. Sirja kërkoj dekriminalizimin e përdorimit dhe lirimin e gjithë të rinjve që mbajeshin pa drejtësisht në bunke, legalizimin e kanabisit farmaceutik dhe ngritjen e ekonomisë kombëtare të bazuar në 10 mijë artikuj që provohen nga marijuana, si që bënë Greqia, Macedonia, Kroacia, Italia, Europa, Amerika, FTE. Zaja më huan Shqipëris të dëmonsin të arë biznes. Siria do të ngrej ekonomin e liqme të kanabis. Simotrat kanë praktisur bujësin dhe fshatin dhe e ushen popullin tonë me mishin e Qipër, Greqia, Macedonia, Argentina e Brazil. E ushqejnë me zazavate, fruta e perime, import. Arxojnë për këtë plot 1 miliard dolar, paras me cila para që dërgon diaspora në çdo vit. Siria do të bëjë mundur që Shqipëria të ushqehet me produktet e saj dhe të eksportojë produkte ushqimore me çmime të larta, por nuk shitëm në tregjet e pasura. Fermerët e drektorët tanë do t'jenë gjithë jetën të panumë. Si motra të dërën për sërë, zvapuan dhe landë jashtë qarkullimit, mi 80% pasurime të patumshme të Shqipërisë. Dhe gjitha pronat i kanë bërë qorap me bivendosje e tjetërshim. Një proces legalizimi, qatë 15-20 vjetë, përgjithsimi një kartele për Rusije, aqë më keqë barja e një certifikatet e re, është një shkatërim. Përdoruesit e tokave të nëbëve, nuk mund t'i pronsojnë më tokat e tyre. Në 1.5 km thelësi nga bregu i detit, asnjë AMDP nuk mund të registrohet tashmë. Asë më mirë dhe nipit e atyre, që kam një vendim nga këti Komisioni Krimit e Kompensimit Pronat, nuk mundet të marim qytakon sa janë gjatë. Siria do t'ja kujto pronën e ti me njëherë dhe pa kosto. Asë një ndërtes informale nuk do lejohet të prishet pa u paguar me çmime të rejtë. Shqipëria jonë me mirë emigrojë dhe vazhdo në ditë. Por ku dojë që shkuan dhe si dojë që i patën halë, ata e mbajtën kokën mbrapa, nuk në haruar, pra si qasë në ndihmuar e ditë shka. Partit mizore që drejtuar Shqipërinë në këto vite, nuk menduan kur për emigrantët ta. Vedëm i vodhën, i praktisën, i përdorën dhe i shkënjën. Siria ka shpalosur strategjinë e saj për diasporën, që kjo e fundi. Kudo që jeton, ti jetë e knaqur dhe e lidhur ngushtë me atëdheu, ti jetë e përfshirë e angazhuar, të ruaj dhe përhapu brez pas brezit gjumën, kulturën, zakonet, identitetin dhe krenarin tonë kombëtare, të nxisë turizmin në Shqipëri, eksportet e prodhimeve tona kudo në botë, dhe importin e kapitaleve të huaj. Siria ka një politik të qartë të jashtme. Diplomacia e saj do të udhëhiqet nga interesat e larta të kombit dhe të shtetit tonë. Ne kemi vetëm një aleat strategjik. Aleati strategjik i Shqipërisë
jam shtetit e bashkuara të Amerikës. Amerikën dëshirojnë një marrëdhënie shumë më të mira. Ne kemi nevojë për mbështetje ekonomike dhe ushtarake, për të ngritur e forcuar ekonominë, ushtrinë dhe mbrojtjen kombëtare. Shqipëria është vend antar i NATO-s. E mbrojtja kolektive qëndron edhe siguria jonë. Prioriteti politikës së jashtme të zgjidhjes është integrimi në Bashkimin Evropian. Është me rëndësi vendimtare për ne të gëzojmë gjithmonë besimin dhe mbështetjen e partnerëve tanë të rëndësishëm evropian, sidomos të Gjermanisë dhe të Francës. Ne do të zhvillojmë marrëdhënie miqësie dhe me interes reciprok me Italinë, Turqinë, Greqinë, Maqedoninë, Malin e Zi dhe me vendet e tjera të rajonit. Shqipëria është interesuar të zhvilloj shkëmbime tregtare, diplomatike e kulturore me të gjitha ekonomitë e mëdha të botës, si Kina, India, Rusia e të tjerë. Ne kemi deklaruar se çështja kombëtare shqiptare nuk është zgjidhur. Objektivi ynë është bashkimi i Shqipërisë me Kosovën. Ëndra. Ëndra për bashkim kombëtar mes dy shteteve shqiptare nuk do të vdesë. Ne do të ushqejmë këtë ëndër legjitime, pa të kaluar në asnjë rast vullnetin e shteteve të bashkuara të Amerikës dhe të NATO-s, të cilat e çliruan Kosovën dhe e mundësuan shtetin e saj. Ne ju mbetemi mirënjohës dhe përjetësisht falendërues për këtë. Nga sot dhe deri në fund të këtij viti, do vazhdojmë që krahas punës për hartimin e programit qeverisës të zgjidhjes, të përfundojmë e prezantojmë në fillim të vitit tjetër prioritetet për qeverisjen vendore 2019-2023. Në faqen online të zgjidhjes, në të gjitha kanalet tona të komunikimit dhe kontaktet që krijojmë, do përhapim tezat e zgjidhjes dhe do të dëgjojmë me vëmendje, mendimet, idet, propozimet, sugjerimet, vërejtjet dhe formulimet e çdo qytetari shqiptar dhe të çdo grupi interesi. Programi i zgjidhjes ka autorsinë e popullit dhe vullën e të gjithë partisë. Të dashur pjesëmarrës në këtë takim, Zgjidhja është partia e parë në vend për nga misioni, vizioni, kauzat dhe qëllimet. Përfaqëson alternativën antisistem. Ajo tani njihet nga të gjithë, nga rinia dhe të moshuarit, nga nxënësit dhe studentët. Edhe më e njohur do të bëhet në çdo ditë që kalon. Është partia e katërt në vend për nga numri anëtarëve. Kjo vetëm në një vit, dhe falë punës dhe përkushtimit jashtëzakonshëm të qindra dhe mijëra shqiptarve me ndihapur, trima dhe kurajoz, të cilët ne janë bashkuar në luftën për një Shqipëri dhe për një jetë më të mirë. Ne zgjerojmë radhët tona me shpejtësi. Ju mendoni se partitë e vjetra mund të zgjerojnë radhët e tyre? Ska shans. Ato vetëm futen në ujë. E kanë mashtruar popullin me mira herë. Ju ka dalë lyra. Ju ka dalë boja, thoni, po deshët. Nuk është gabim. Ato zvoglohen, ne rritemi. Ato paksohen, ne shtohemi. Kjo na jep frymëzim të punojmë akoma më fuqishëm. Çdo antar i zgjidhjes të bëjë një antarësim të ri. Mos u lodhni së shpjeguari. Shkoni derm-der dhe punoni me njerëzit kokë më kokë. I vini logot dhe simbolet e zgjidhjes në makina, në kapele, në bluza, në lokale, në profilet tuaja në rrjetet sociale, në shpira dhe kudo. Ndani postimet e zgjidhjes në profilet tuaja. Komentoni kudo me mprehtësi,
argumente dhe guxim. Ne nuk duam antarësime për numër. Nuk duam antar fiktiv në parti. Njerëzit nuk vinë te zgjidhja për të kërkuar vende pune në administratë, për të bërë sekserin e blerjes votave, apo për të marë privilegjet pa merituara në kurisë të shtetit e të popullit. E dini mirë ju se kush i bën këto. Zgjidhja nuk e blen mbështetjen me lekë, me miell, apo me celular. Edhe këto ju i dini shumë mirë kush i bën. Ne jemi një bashkim i fuqishëm vullnetesh të lira. Struktura vendore e partisë organizohet dhe operohet në 6 rajone, 4 në Shqipëri, 1 në Greqi dhe 1 në Itali. Ne japim shumë rëndësi diasporës sonë në Greqi dhe Itali. Ajo sjell në Shqipëri mbi 80% të gjithë dërgesave të parave të diasporës shqiptare në botë. Atje jetojnë mbi 1 milion shqiptarë, janë në vende kufitare dhe afër me Shqipërinë. Ndihmesa e kësaj diaspore është jetike dhe me rëndësi të pazëvendësueshme për ne. Ata nuk shiten e blien me para. Kanë kulturë demokratike, e kanë shpirtin të lirë. Qeveria nuk i shantazhon dot, nuk i kërcënon dot me pushim nga puna. Jetojnë me djersën e ballit. Arritën në Europë me sakrifica personale dhe pa ndihmën e askujt, pas një përfitim të pamerituar, madje shpesh herë duke u paguar shumë më pak nga sa meritonin. Vëllezër dhe motra, në përfundim të fjalës time dëshiroj të ftoj të gjithë njerëzit më të mirë të zgjidhjes dhe të gjithë njerëzit më të mirë të Shqipërisë të paraqesin interesin dhe CV-t e tyre për të konkuruar në zgjedhjet bashkiake të vitit të ardhshëm. Nga kryesia e partisë nuk ka asnjë kufizim për asnjë kandidat për te i kufizimeve që burojnë nga ligji. Renditja në listën e kandidatëve do të bëhet me primare mikse, me votim të fshehtë. Çdo kandidat do të ketë obligime për të zbatuar programin dhe prioritetet e zgjidhjes dhe për të qëndruar besnik premtimeve elektorale që i bëjmë popullit. Roft zgjidhja! Roft një vjetor i zgjidhjes! Roft Shqipëria! Faleminderit shumë!